Kryetari Demokratëve Lulzim Basha ka paraqitur para Këshillit Kombëtar strategjinë opozitare me nisjen e legjislaturës së re. Veç reformës elektorale dhe asaj territoriale, Kryetari opozitës kërkon ndryshime kushtetuese, a i synon të japë fund paktit të bërë mes Ramës dhe Berishës në vitin 2008. Është tashmë e qartë që ndryshimet kushtetuese të 2008-s nuk i përshtaten më nevojës ulirice të shoqërisë shqiptare për më shumë demokraci, për kontrolin dhe balancën e pushteteve, ndaj për t'i dhënë fund kapjes së shtetit duhen ndryshime rrënjësore që duhet të vinë si një reflektim dhe veprimi përbashkët i Partisë Demokratike dhe intelektualve, studentëve, pedagogëve, sipërmarrësve, artistëve, gazetarëve, të rinjve e të rejave që kërkojnë një demokraci funksionale. Gjithashtu, edhe reforma zgjedhore dhe territoriale janë po aq të domosdoshme për një shoqëri demokratike, sipas liderit të opozitës. Ndryshime kushtetuese dhe ligjore që garantojnë ndarjen dhe balancimin e pushteteve, që përmirësojnë përfaqësimin politik, që reformojnë ndarjen territoriale dhe demokratizojnë pushtetin vendor. Basha theksoi rëndësinë e ushtrimit të demokracisë nëpërmjet referendumeve lokale dhe kombëtare, ai dha edhe porosi për çdo deputet të zgjedhur të Partisë Demokratike, të cilët duhet të bëjnë të mundur që zëri çdo qytetari të dëgjohet dhe shqetësimet e tyre të mëdha apo të vogla të jenë të përfaqësuara. Është detyra jonë të organizojmë shumicën e shqiptarëve dhe rruga për ta bërë këtë është ajo me cilën ndezëm të gjithë bashk shpresën dhe besimin në zemrat e njerëzve për ndryshim. Para antarëve të Këshillit Kombëtar, kreu i Demokratëve bëri dhe një bilanc të zgjedhjeve të 25 prillit, të cilën Partia Demokratike e konsideron si masakër, si edhe për largimin e shqiptarëve, ndërsa u zotua se opozita ka përgjegjësinë për të luftuar për njerëzit.